Përpara ti s'ke asnjë të drejtë, as politike, as morale të flasësh në emër të popullit, sepse të paktën në këtë sallë, në emër të popullit, ka një shumicë të caktuar nga vota e një viti më parë, ndërkohë që ti je thjesht dhe vetëm aksidentalisht në këtë sallë, sepse ke ardhur për shkak të dorëheqjes së një deputeti tjetër. Pra ti ke ardhur hajdutëshe në parlament. Ti. Unë nuk tallem me protestën. Protesta, kur nisi, ishte diçka e bukur, nisi në emër të disa kërkesave që lidhen për mjedisin, por prej ditës parë kam thënë dhe do vazhdoj ta them, nuk e di sa mirë ndiqni statuset e mia të orës 7, transparencë është ajo, tregon se si kur hyri Saliu, hyri Gonja, hyri Qorri, apo ndonjë tjetër, flamingot fluturuan dhe ngelën soga si puna jote. Edhe si puna e këtij tjetrit, edhe si puna e Gones, edhe po ju kthej përgjigjen të dyve. Gone, përmes këtij tjetrit, sqaro se si mund të shesi një njeri një apartament 151 metra katror për 15 milion euro. Kaq. Por petat e byrekut po hapen, siç u hapën edhe historitë e përfshirjes së lloj-lloj balte, lloj-lloj llumi. Dhe një gjë duhet ta dini. Flamingot janë një zog shumë i pastër dhe nuk rrin me llumin. Prandaj ikën nga ju. Llum. Përfundoni, lutem.